Adrenalina e skijimit bashkë me pasionin e maljeve të bukura të sharit e mbushin Brezovicën me njerëz të cilët adhurojnë borën. Sezonin e skijimit Astrite ka më për së qefi. Për një kohë të gjatë, ai qëndron në Brezovicë duke shijuar ajrin së bashku me të edhe konsumimin e çajit. Shëndetje, unë jam Astrit Mëskliu, nga Prishtina. Jam adhurues i skijimit. Zakonisht punë vikendet, sidomos çdo fundjavë jam në Brezovicë. Zakonisht kur jam këtu, konsumoj shumë çaje, që më vjen për shkak shëndetit. Ma shumë çaj preferoj është edhe mentoli, për shkak se edhe më vjen për me qelë kanalet e gjakët, të fundës, primarjes. Është kogjaj çaj preferuar jam. Benefitet e cilat i sjell konsumimi çajit normal nuk janë vetëm në shëndetin fizik, por edhe mendor. Sidomos kur konsumojnë llojin e çajit të brendit kroat Podravka. Pas përshkimit të maljeve, Astrite fillon ditën me një gotë çaj mente. Unë zakonisht e kam pak më ndryshe, po mundona mi ik pak kohës, si qona gjithmonë e pi një çaj në mëngjes, varet çfarë të më qëllon, për shembull, shtash edhe majrët ma shumë me pi mentol, po kamomil, për të shpesh pi edhe kamomil, më ngjesin e kam, ku të ma kamomili kështu ma preferum. Forcimin e sistemit imunitar, zbutjen e dhimbjeve të njyave, këto benefite i sjell çaj i mentës nga Podravka, gjë që bën të jeti përshtatshëm për konsumim normal. Ata të cilët të konsumojnë çajin kroat Podravka do të ndjejnë 100% aromën e frutave dhe bimëve të natyrës në gotën e tyre. Po e konsumoj. Në të tomë ashtu që kur shkoj direkt për qaj. Zakonisht të është që më bjenë syrë dhe e di që është kogja kështu me kvalitet e marë kogja shpesh për dratë. Për shumë skiatorë të cilët po vizitojnë Brezovicën, qaj po mbetet pija kryesore për të filluar dhe përfunduar ditën. Besoj 99% që shumica për tëne këtë pinë qaj. Skiatorëve, jo veç për skiatorëve, po edhe për njerëzve vizitorëve që i vinë këtu, sidomos sezon dimrit, qaj është i preferuar.